Shëndetjen zënës. Shëndeti mirë është një dhuratë që nuk ka çmim. Shëndetit ton duhet t'i kushtojmë shumë vëmendje. Sot do një jemi me temën trupi dhe shëndeti. Fillimisht, do të flasim për substancat që kanë efekte negative në shëndetin ton. Cilat janë këto substanca? Këto substanca janë duhani, alkoholi dhe droga. Për pos kësaj, ne sot do flasim edhe për ruajtjen e ushqimit dhe për vitaminat që janë esenciale për një jetë të shëndetshme. A keni provuar ndonjëherë të hyni në një dhomë ku pihet duhan? Ju do të kulitni një disa herë rresht. Sytë do t'ju djegin, nuhatja do të vështirësohet, shkurt do të ndjeheni keq. Kjo ndodh sepse në një farë mënyrë dhe ju pini duhan në atë qast. Kjo quhet tymosje pasive ose e pavullnetshme. Të kujtojmë së bashku se çfarë ndodh gjatë frymarrjes. Gjatë frymarrjes normale, ne marrim oksigjenin dhe nxjerrim dioksidin e karbonit. A e dini se, duke pirë duhan, bashkë me tymin futën në trake 50 lëndë kimike kanceroze, të shoqëruara me blozën dhe nikotinën. Prandaj, reagimi i parë i organizmit është kolla për të nxjerrë jashtë trupat e huaj. Disa prej substancave përbërse të një cigare janë nikotina, katroni, tolueni, acidi stearik, acidi acetik, butani, metanoli, dioksidi i karbonit dhe arseniku. Nikotina gjendet në gjethet e duhanit. Kjo që është shfaqë në ekran, është formula kimike nikotinës, e cila është përbërë nga 10 atome karbon, 14 atome hidrogen dhe 2 atome azot. Efektet negative të duhanit ndahen në efekte negative afat shkurtra dhe efekte negative afat gjata. Efektet negative afat shkurtra janë shpeshtim i rrahjes së zemrës, rritje tensionit të gjakut, ngacmim i indeve të fytit, futja monoksidit të karbonit në gjak, rritje temperaturës së lëkurës, dëmtim i cipës së buzëve, gjuhës, qelëzës dhe fytit. Kështu mund të dëmtohet të shijuarit, mund të shkaktohet kollë fort, frymarrje vështirë dhe infeksionet të gojës. Ullet aftësia për të nuhatër, shkaktohen rrudha në ftyrë para kohe, formohen njolla të verdha të dhëmbët, rritet ndjeshmëria ndaj smundjeve të ndryshme e të tjerë. Efektet negative më afatgjate janë kancer i zgavrës së gojës, kancer i laringut, kancer i mushkrive, kancer i ezofagut, kancer i fshikës së urinës, rritja rrezikut ndaj smundjes së zemrës, smundjet e qarkullimit të gjakut, emfizema dhe bronkiti kronik. Duke e parë efektet negative të duhanit në trupin njeriut, duhet t'i thuani jo pirjes së duhanit. Alkoli. Alkoli është një nga pijet shumë dëmsjellse për mendjen dhe trupin njeriut. Është komponim organik i cili përfitohet nga fermentimi i sheqerit.
Alkoli ndikon negativisht në stomak, zorën e holl, mëlçi, tru, në shisa dhe në shumë organe të tjera. Kur alkoli arrin në stomak, një pjesë e tij përshkon i pandryshuar indet të stomakut dhe shkon drejt në gjak. Iritimi vazhdueshëm i mureve të stomakut mund të shkaktoj gastrit, një inflamacion kronik i mukozës së stomakut. Mëlçia mund të shpërbëj vetëm sasira të vogla alkoholi në një kohë të caktuar. Pjesa tjetër e alkoolit që mbetet qarkullon në trup derisa mëlçia të jetë në gjendje të shpërbëj. Dëmtimi ose ciroza e mëlçisë vjen nga konsumi i madh i alkoolit. Nëpërmjet rrjedhjes së gjakut, alkooli arrin te të gjitha pjesët e trupit. Alkooli ngadalëson veprimtarinë e trurit. Ai përkeqëson mbajtjen mend dhe nxjerrjen e informacionit nga kujtesa. Po ashtu, mund të dëmtoj shikimin dhe dëgjimin. Meq të gjithë muskujt janë në kontrollin e trurit, kontrolli i muskujve dëmtohet edhe nga përdorimi i pakët i alkoolit. Veprimet e të dehurit janë të paparashikueshme. Persona që konsumojnë alkoolin e shkatrojnë veten dhe rrethin e vet. Zgjidhja më mirë është të qëndroni larg konsumit të alkoolit. Droga është lëndë kimike e cila shkakton ndryshime fizike ose psikologjike. Drogat mund të jenë të ngurta, të lëngshme dhe të gasta. Disa prej efekteve psikologjike më të shpeshta që vijnë nga përdorimi i drogës janë ndjenja qetësisë, të folurit pa pushim, ndjenja e ankthit, dëmtimi i kujtesës, humbja sensit të kohës dhe humbja dëshirës për të mësuar. Ndërsa efektet fizike janë rritja e pulsit, skuqja e syve, tharja e fytit, e gojës dhe rritja normale e oreksit. Këtu janë të paraqitura disa nga dëmtimet të shëndetit nga përdorimi i drogës, si skuqja e syve, prishja e dhëmbëve dhe dëmtimi i lëkurës. Droga sjell probleme, të cilat janë të vështira të menjanohen. Ndërkohë që problemi rëndohet, përdoruesi bëhet më i varur nga droga dhe largohet nga realiteti. Por droga nuk i zgjidh problemet, përkundrazi, bëhet një problem duke shtuar probleme tjera. Prandaj, kura më mirë është që asnjëherë të mos provoni drogën. Pra t'i themi stop këtyre substancave që janë aq të dëmshme për shëndetin. Njësia tjetër që sot do njemi është ruajtja e ushqimit. Shëndeti varet nga ushqimi që ne ham. Ushqimi është një ndër faktorët që ndikon në rritje normale. Mirë për produktet ushqimore që të ruajnë cilësin e mirë për një kohë të gjatë, duhet të ruhen. Ekzistojnë disa metoda të ruajtjes së ushqimit. Ruajtja në temperaturat të ulta, konservimi, dehidratimi ose tharja, tymosja dhe metoda e pasterizimit. Metoda ruajtjes në temperaturat të ulta përdoret për të ruajtur ushqimin në gjendje të ftohtë dhe të ngrirë. Temperatura e ultë e ngadalëson aktivitetin jetik të mikroorganizmave dhe po ashtu pengon proceset biokimike. Për këtë arsye mund të ruhen disa produkte ushqimore, si për shembull, ruhen disa lloj perimesh për një periudhë më të gjatë. Mishi dhe peshku mund të ruhen për një kohë më të shkurtë. Procesi tharjes ose dehidratimit te produktet ushqimore ndikon në ngadalësimin e jetës së mikroorganizmave. Shumica pemve dhe perimeve po ashtu mund të dehidratohen për të ruajtur më gjatë. Në krahasim me ushqimet e freskëta, ushqimet e thata ruhen në kushtet e duhura, më lehtë transportohen dhe zënë një vëllim më të vogël. Konservimi. Me këtë metodë futen kemikate në produktet ushqimore, që të pengohet zhvillimi mikroorganizmave. Por këto shtesa
nuk kanë efekt të dëmshëm në trupin e njeriut. Konservusit kimik mund të jetë acidi acetik dhe substancat e tjera të përshtatshme për konservim. Pasterizimi. Pasterizimi hyn të metodat e ruajtjes në temperatura të larta. Kryhet në temperatur 100 gradë Celsius. Pasterizimi kryesisht përdoret për ruajtjen e produkteve të qumshtit dhe prodhimeve të tij. Metodë tjetër ruajtjes që përdoret për të ruajtur ushqimin është ajo e tharjes së produkteve me tymosje. Vitaminat janë substanca të domosdoshme për kryer normale të proceseve jetësore. Vitaminat duhet të merren me ushqim, sepse organizmi njeriu nuk mund t'i sintetizojë. Vitaminat ndihmojnë zbërthimin dhe shfrytëzimin e disa lëndëve ushqyese. Mungesa atyre shkakton pasoja të rënda për organizëm. Sot, njihen rreth 20 vitamina, të cilat emërtohen me shkronja të mëdha, si A, B, C, D, E dhe K, e shumë tjerë. Vitaminat ndahen në dy grupe kryesore, në vitaminat e tërheqme në yndyrna dhe vitaminat e tërheqme në ujë. Te vitaminat e tërheqme në yndyrna hyjnë vitamina A, D, E dhe K. Te vitaminat e tërheqme në ujë hyjnë vitamina C dhe grupi B kompleks. Grupi B kompleks përfshin vitaminat B1, B2, B3, B5, B6, B9 dhe B12. Vitaminën E gjejmë në shumicën e vajrave, si vaj lule dielli, vaj ulliri, vaj bajame, por dhe në shumë ushqime të përdiqme të konsumi ditorë, si te frutat e thata, te orët, lejthit, farët e lule djelit, farët e kungullit, salata gjelver, spinaci, domatet, kungulli, e tjerë. Kjo vitamin është antioksidant. Ndikon sidomos në forcimin e lëkurës. Vitamina D. Burimet e vitaminës D janë peshku, vezët, djathi, butiri, bishtajoret, e tjerë. Dobia më e madhe e kësaj vitamine është për shëndetin e kockave. Vitamina A, burimet e vitaminës A janë salmoni, qumshti lopës, vezët, karota, brokoli e tjerë. Është e rëndësishme për funksionimin dhe mirëmbajtjen e syve, lëkurës dhe sistemit imunitar. Vitamina K, burimet e vitaminës K janë avokado, domatet, banania, spinaci e tjerë. Kjo vitamin ndikon në trupin njeriu, sidomos në koagulimin e gjakut. Vitaminat B kompleks i qejmë të shumica produkteve bimore dhe shtazore dhe kanë rol të shumë fish në organizëm. Vitamina C ka një rol të veçantë në forcimin e imunitetit, lufton infeksionet të ndryshme e gjejmë të limoni, portokalli, kiwi, speci dhe lakra. Faleminderit dhe shumë suksese!